Dialogu midis Kosovës dhe Serbisë vazhdon të jetë një nga çështjet më të rëndësishme dhe më të diskutuara në kohët e fundit, si rrjedhoi pjesë e diskutimeve kanë qenë edhe përfaqësuesit të Bashkimit Evropian, Josep Borrell dhe Miroslav Lajçak, të cilët jo pak herë janë akuzuar për një anshmërim më saktësisht pranim nga pala serbe. Sipas profesorit Sadri Ramabaja, dialogu Kosovë-Serbi ka degraduar nga rrafshi teknik edhe në atë politik për shkak të përfaqësuesve të Bashkimit Evropian, përfshirë këtu edhe Federica Mogherini dhe idem për ta ndarë Kosovën. Ndjekim. Dialogu mes Kosovës dhe Serbisë që lehtësohet dhe organizohet nga BE-ja e që ka filluar që më 8 mars të vitit 2011, i ka paraprirë rezolutë Asamblesë së Kombeve të Bashkuara miratuar më 10 shtator të vitit 2010. Kjo rezolutë shpreh në mënyrë taksative se mirëpret gatishmërinë e Bashkimit Evropian për të lehtësuar procesin e dialogut ndërmjet palëve, i cili do të ishte faktor i dobishëm për paqen, sigurinë dhe stabilitetin në rajon. Do të nxiste bashkëpunimin dhe përparimin e dy vendeve në rrugën drejt Bashkimit Evropian dhe do të përmirësonte jetën e njerëzve. Pararendësit e përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian për punë të jashtme dhe siguri Josep Borrell, sidomos zonja Federica Mogherini, natyrisht me pajtimin e ish-kryeministit atërshëm të Kosovës Hashim Thaçin dhe përfaqësuesve të palës serbe, e degraduan dialogun nga rrafshi teknik siç sugjeronte rezoluta në fjalë, në rrafshin politik, duke shkuar edhe drejt pajtimit të fshehur për ndarjen e Kosovës, respektivisht aneksimit të veriut Kosovës Serbisë. Ky akt u pengua nga rezistenca fuqishme e popullit ton gjatë periudhës 2015-2020, por edhe nga miqtanë evropian para së gjithash, Gjermanisë dhe Britanisë së Madhe, deklaroi Ramabaja. Por krahas kësaj, Ramabaja përmendi dhe Lajçakun dhe përparësin që po i jepen skenarëve të Serbisë, teksa dhe vlerësoi se vetëm rezistenca e Albin Kurtit do ndikonte në dështimin e planit serb për pushtimin e veriut. Ndër të tjera, profesori tha se tani veriu është plotësisht në kontrollin e forcave të sigurisë së Kosovës. Ne me kaq po e mbyllim të nderuar të lishikues, do lidhemi sërish së bashku me lajme të cilat kanë në fokus aktualitetin.